kam bëritur dje në portin më të madh të vendit, por do ta vizitoj atë edhe disa herë të tjera vetëm gjatë kësaj vere. Bëhet fjalë për velierën turistike Sea Cloud. Dje në portin e Durrësit mbriti veliera Sea Cloud me 53 turistë huaj në bord, mes të cilve turist nga SBA, Austria, Suedia, Italia, Kanadaja dhe Gjermania. Ania turistike mësohet se u ankorua rreth orës 08 në kalatën me numër 5 të portit. Shumë prej udhëtarve me të mbritur në port u nisën drejt vendeve turistike si Kruja dhe Tirana, ndërsa të tjerë kanë vizituar qendrat historike dhe arkeologjike të Durrësit. Velira mësohet se po kryen një udhëtim turistik në përmesde. Ajo është nisu nga Kotori, ndërsa do të vijoj lundrimin drejt Porto Palermos në Sarandë. Velira ka një personel prej 58 personash, ajo ka një gjatësi prej 110 metra dhe është regjistruar në portin e La Valentes. Ajo viziton Durrësin që prej 10 vjetësh, vetëm gjatë kësaj vere, Velira do të ankorohet në portin e Durrësit edhe 6 herë të tjera.